Shqipëria është në gjendje emergjence energjetike për muajin tetor. Thatësira, çmimet e larta të importit dhe vështirësitë që po dalin nga lufta në Ukrainë po thellin këtë krizë. Qeveria po kërkon të kursehet kushte mundur, por pagoditur familjet apo biznesin në faturat mujore. Duke pasur parasysh konsumin e lartë për shkak të temperaturave të ulta të motit, i cili do të vazhdojë kështu edhe për disa ditë. Dhe duke pasur parasysh që prodhimi vendas është ulur ndjeshëm për shkak të mungesës së rreshjeve, ne jemi detyruar që dalim në import. Hidrocentrali Fierzës nuk ka ujë mjaftueshëm për të prodhuar energji, madje ai është në nivelin më të ulët në krahasim edhe me të njëjtin sezon në vitet e kaluara. Për këtë arsye, OSHE dhe KESH ka nevojë të blejnë. I kemi kërkuar ARSH-s që të nisë më njëherë nga puna së bashku me OSHE-n për të bërë ndërprerje të ndriçimit në akset automobilistike kombëtare. Kryeministri Edi Rama tha disa ditë më parë se energjia deri në fund të këtij viti mund të kushtojë mbi 600 milionë euro për shkak të çmimit të rritur në bursë. Në janar shkurt, operatorët importuan energji me çmim mesatar 186 euro, ndërsa në ankandet e deri tanishëm të marsit, KESH ka blerë energji mesatarisht me 249 euro.